Tregohet se një person djaliri vinë të kështu gjuma, edhe kështu dëgjuat e dijetarin asaj gjamie, që i dijetar shumë i madhë, Hasan el Basri quaj në përparë, që kur njeriu zhytet shumë në botën e mëkateve, Zoti i dhërohet dhe e dënon. Por, nuk e kështu dëgju shpjegimin e kësaj. Dhe vazhdoj jeta, edhe ky bën të gjinaf, djalë i ri. E mas i farë kohë e tha, kam përshtypjen se filan dietar që e kam dëgju, nuk ka thonë të vërtetën, kështu si që kam kuptuon, sepse unë gjithë të kohë të bëj gjinafe, edhe gjërët i kam stabil. Edhe shkoj e takon. Se kjo punë, lezër edhe motra ndërruar, kjo islam madhështor, kjo është dije madhështë shumë, kjo është kulturë e madhe shumë. Kjo është pasuri e madhe shumë. Kjo është civilizimi i madh shumë. S'ka tjetër se ky është i Zotit gjithësisë. Mos shif që i pjesë muslimanëve e kanë ul nivelin, por kjo sulet. Kjo ka të bëjë me atë që të mahnit me Zotin e gjithësisë. Edhe i shkon, edhe i thotë, "Dgjoj. Kam i pyetje." Sa patjetër. Sa ke thënë përpara që po bën e gjinave, Zoti i dhërohet edhe dënon. Me thonë drejtën i kam pas gjëra stabil, thanë jetë, s'kam pa dënim. Edhe, kuptohet a i djali ri, ky, a që vite sa kishtë, a i kështë kalu mbi libra, e mbi diturit madhe. Tha, dëgjo, inshallah Zoti na përmison gjithve, gjoja parë. Se i musliman edhe djetar qofë që mendon që është më i mirë se tjerët, është zero. Sepse ne për para Zotit vetëm a jetë din kush është më i mirë. Kjo është kultura, kjo është aja e kulturës islam. Vetë po kjo djetar ka thonë, kush shikon i musliman se, ose i muslimane thotë, në vetën e ti, unë jam më i mirë, se sa ky, ose kjo muslimane, kjo është zero në islam. Sepse, do dalim, hajdi ku kuptojmë ne kush jemi, në basë gjykimit që do bëjë Zotit ditë gjykimit, aty skanojmë ne. Para asaj, i qofë shifalt ma ditë Zotë. Kurani ka thonë, felatu zekuën të fushekum, huale mu bimenit të ka. Tha, mos i pasroni vetet e juja, mos i lavdroni. Zoti e di kush është me i devoshmi. Dhe këj tha, Zoti na përmisof të gjithë. Kam frikë, tha, shumë, se ke marë dënimin më të rëndë ti. Tha, po jo, i kam gjërat stabil. Tha, i di kush është dënimi më i madhë. Tha, jo, tha, të të mbaja i larkë. Allah, Allah, o Zotë, tha, dënimi më i madhë që t'jepë fuqi ploti, kur i dhërohet në bas jetës tënde që s'ka stabilitet dhe s'ka besim të shëndosh dhe s'ka veprat mira, është që t'largon nga madhështia e ti. Ky është dënimi më i madhë. Tha, si ke qenë me t'madhin Zot? Tha, si është zemra jote, më qofë se ta ka ngurëcu, shumë të ka dënuar. Tha, pytja tjetër që kam, si je me vepra dhe mira, se për të këshia të kuptova, në qovë se t'ka largu dhe s'ta je pëshansin dhe në jetën tënë dhe s'ka dritare dhe s'ka autostrada që ti të bosh vepra dhe mira, shumë të ka dënua. Zemra jote është e mbushur me dashuri për ati që t'kryojmë, qovë se jo, shumë që ke dënu. Qovë se e përmënda të dhe zemra jote nuk t'knaqet dhe t'lezetohet sa që jenë këtë dënuar. Tha, me thonë drejtë, këtë djali ri, me drejtë, tha, gjitha këto i kam humë. Tha, ky është një nga dënimet më të rënda që a i të bënë. Kur hidhërohet me njeriun, e largonë. Dhe në qovë se njeri është largë Zotit, gjithë bota e njerëzve, gjithë bota e gjindve, gjithë bota e engjeve, gjithë bota e gjalesave, gjithë bota e sendeve, ti ketë me vete, shumë zohen me të zero, sepse të ka humë kryusi dhe nuk të vlenë më kryesa. Kjo është mësim për gjithë ne.